Metodologjia e re e statusit të zgjerimit të BE-s por shihet si një mundësi që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të hapin negociatat. Kryeministri Rama nuk pranoi të bënte parashikime për kohën e hapjes së këtyre negociatave, por tha se Shqipëria i ka plotësuar të gjitha kushtet dhe ajo vazhdon të jetë e përkushtuar ndaj atij synimi. We are continuing to do... Ne vazhdojmë të bëjmë punën tonë një lloj siç do të kishim bërë nëse bisedimet do të ishin hapur. Prandaj Shqipëria vetë nuk po humb kohë, nuk po rri duke qarë në pritje që të ndodhë ndonjë mrekulli, dhe ndoshta gjëja e bukur do të ishte sikur të ndodhte kur të mos ta prisnim më në të ardhmen e afërt. Kryeministri Rama tha se jo vetëm Shqipëria, por gjithë Ballkani Perëndimor është një rajon më i mirë, para së gjithash fal Shteteve të Bashkuara, që kanë kontribuar tek transformimi i tij nga një zonë me armiqësi dhe kapituj të gjatë të konfliktit dhe gjakderdhjes në një zonë paqe dhe bashkëpunimi. But of course, we are not yet where we can. Por sigurisht ende nuk jemi ku mundemi dhe duhet të jemi, sepse ka akoma çështje dhe probleme për të zgjidhur, dhe ne shpresojmë në ndihmën e miqve amerikan dhe si kom shqiptar, si shqiptar që jetojmë jo vetëm në Shqipëri, por dhe në gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor, jemi absolutisht në një gjendje më të mirë. Gjatë takimit me Zotin Rama në Departamentin e Shtetit, sekretari Mike Pompeo theksoi mbështetjen e fortë të Shteteve të Bashkuara ndaj përpjekjeve të Shqipërisë për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian dhe përpjekjeve të tanishme për reformën në drejtësi dhe atë zgjedhore. Duke folur për rajonin, Zoti Rama tha se shpreson që sa më shpejt të sqarohen shtrembrimet lidhur me Schengenin rajonal, si edhe foli për marrjen e detyrës nga kryeministri i ri i Kosovës Albin Kurti. I look forward to start working with them. Me si pres të bashkëpunoj me ta në drejtim të marrëdhënieve tona, dhe ëndra ime si edhe çdo shqiptari është që kufiri të bëhet krejtësisht fluid. Shqipëria ka miratuar një akt normativ për të luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar, dhe Zoti Rama ju përgjigj pyetjes së zërit të Amerikës, sepse këto përpjekje nuk janë bërë më parë, kur ajo është në pushtet prej 6 vitesh. Do you feel some sort of responsibility about why it has not been done before? How this could have been done before? Si mund të ishte bërë kjo përpara, kur nuk kishim prokurorin e posaçëm, një post që doli përmes procesit të dhimbshëm të reformës në drejtësi dhe vettingut? Si mund të guxonim të shkonim pas aseteve dhe financave të krimit organizuar? Si mund të imagjinonim të kapnim dhe konfiskonim prona që janë siguruar përmes aktiviteteve të paligjshme me gjykatat që kishim gjithë këto vite? Ai shtoi se ka gjykatës dhe prokurorë që jo vetëm po bashkëpunojnë me krimin e organizuar, por janë pjesë e këtij krimi. So there are people asking but why with them and not with politicians? Ka nga ata që pyesin pse filloi me ta dhe jo politikanët. Përsëri është shumë e thjeshtë. Nuk është qeveria, nuk jam unë, nuk është policia që duhet merret me shkeljet e politikanëve. Është sistemi i drejtësisë. Prandaj ne po reformojmë drejtësinë. Kryeministri Rama është kritikuar se kur dolën akuzat ndaj ish-ministrit Sajmir Tahiri dhe ish-kryebashkiakut të Durrësit Vangjush Dako për lidhje me botën e krimit, ai nuk i denoncoi ata. Zoti Rama tha se partitë politike nuk janë vend ku bëhen hetime dhe gjyqe. And the party is never judged on Partia nuk duhet gjykuar kur në bazë të shkeljeve të disa individëve, por se si reagon. Nëse partia bëhet një avokat që mbron ose shfaqson para publikut njerëz që kanë bërë gjëra jo të mira, atëherë është problem, por nuk mund të përmendni asnjë rast ku ne nuk u distancuam kur drejtësia duhet bënte punën e saj, dhe më duhet them që ne jemi e vetmja parti që e kemi bërë këtë. Aktiviteti në Këshillin e Atlantikut ishte i vetmi ku kryeministri i Shqipërisë bëri komente publike gjatë vizitës në Washington. Për Zërin e Amerikës, Kita Kostreci, Washington.